Komisionerje e Bashkimit Evropian për Ekonomi dhe Shqoqëri Digitale e Maria Gabriel ka thënë si Kosova mund të jetë një nga partnerët kyç që ta përdor teknologjin, si një motor të ekonomis. Kosova ka punuar shumë për të fituar liberalizimin e vizave dhe mund të ju urojmë për të gjithë këto. Êshtë e rëndësishme të vazhdojt me dialog me të gjitha shtetet që të merët vendimi sa më shpejt. Të gjitha kriterit janë plëcuar, por nuk është proces i let. E keni këtë potencial dhe ës shumë për ju dhe vazhdoni të punoni brenda vendit tuaj, tha ajo. Zëvëndës Krye Ministri Enver Hoxaj ka falenderuar komisionerën për të gjithë kontributin e saj dhe në për Kosovën. Si një politikanë evropiane, ka qimë për krasë për Kosovën. Sot e kemi në Prishtin me një qëllim tjetër. Qëllimi i saj është që ta promovojnë në Kosovë inovacionin e teknologjisë. Sot, biseduam se si mund të ketë një bashkëpunim më të mirë me zvete për teknologjin dhe inovacionin. Kemi biseduar edhe për atë që të ullet tarifë e roamingut për vëndet e rajonit, tha AI.